Nëse Çajiri ishte në qendër të vëmendjes në raundin e parë zgjedhor, Tetova tani është epiqendra e fushatës. Aty përballen Bilal Kasami i koalicionit Vlen dhe Bajram Rexhepi i AKI-s në një garë të ashpër që pritet të vendos shumë më tepër se fatin e vetëm një komune. Intervistën e nisim me zotin Bajram Rexhepi. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët në Arsat. Mirëmbrëma dhe mirësi u gjeta. Zoti Rexhepi, në rrethin e dytë keni hyrë me një dizavantazh votash në Tetov, por edhe si koalicion në përgjithësi me fitore vetëm në 3 komuna. Si synoni ta përmbysni këtë rezultat dhe nga kush prisni vota në rrethin e dytë? Vota presim nga qytetarët. Ne nisim me rezultat 0-0, nuk nis me një avantazh të kundër kandidatit. Ju e pat, ishit dëshmitar të asaj që e thanë krerët e VMRO-DPMN, sepse ato e siguruan këtë fitore, këtë avantazh që ka kundër kandidati. Me shumë gjasa kjo nuk do jetë në raundin e dytë, sepse ato votues nuk dalin për listat, por ka qenë edhe një inxhiniering i tmerrshëm zgjedhor që ka ndodhur në Tetov dhe gjithandej. Por gjithsesi, se ne jemi të mobilizuar, gjithë struktura jonë është në gatishmëri të plot dhe besoj se do ja dalim me një fitore me 2 nëntor. Zoti Rexhepi, ju thoni se zoti Kasami është në epërsi fal votave të VMRO-s, por edhe ju keni 2000 vota më shumë se sa lista e këshilltarëve të AKI-s. Diku mbi 2000 vota më shumë keni. A ka mundësi edhe juve të ju ketë votuar VMRO-ja? Jo, nuk e dim tani, nuk janë vota politike ato, sepse nuk ka pas thirrje domethënë për që të votohet për ne. Ndërkohë që përkundër kandidatin ka patur thirrje nga VMRO-DPMN. Nuk kemi patur asnjë koalicion të tillë ne. Ju e dini se ka patur shumë lista zgjedhore në Tetov përveç listave partijake, kështu që ishte e pritshme se kandidatët do kenë më shumë vota se sa listat e partive politike. Dhe sigurisht që në raundin e dytë kjo do ndryshojë rrënjësisht, sepse votohet vetëm për 2 kandidatë dhe qytetarët duhet të japin votën në bazë të ofertave tona politike dhe do jetë unë besoj që do jetë më shumë edhe një vot kundër gënjeshtrës më të madhe elektorale që ka ndodhur në historinë e zgjedhjeve në Tetov, pasi kundër kandidati nuk ka realizuar as edhe një premtim të vetëm nga oferta politike që kishin para 4 vitesh. Ju a e shihni si problem bashkëpunimin mes shqiptarëve dhe maqedonasve në Tetov? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Kjo duhet të jetë një vot qytetare, jo një vot politike. Ju e shihni se ka patur një propagandë të tmerrshme që ka ndodhur këtë ditë. Për shembull, unë kam qenë në një takim elektoral së bashku me bashkëshorte në një prej lokaleve të Tetovës, ndërsa propaganda politike bën që ka qenë strukturë partijake, që nuk është absolutisht e vërtet. Pikërisht sot ka ndodhur kjo, edhe mundohen që të japin. Në rrjetet sociale u publikua një fotografi e juaja dhe u tha se ka aty pjesëtar të Levicës, por edhe dje u publikua një foto tjetër e shefit të PR-it tuaj me zonjën Katka Borzhinovska, që ishte kandidate e Levicës. Asnjëra nuk është e vërtet. Asnjëra nuk është e vërtet. Ajo fotografi, domethënë e para, nuk është shefi i PR-it. Djali që fotografuar nuk ka asnjë lidhje politike me Bashkimin Demokratik për Integrim apo me AKI-n. Ne nuk mund të jemi përgjegjës se kush me kënd shifet në Tetov. E dyta, fotografia që u publikua. Nuk është nga ekipi juaj? Absolutisht jo. Nuk ka asnjë lidhje politike me Bashkimin Demokratik për Integrim. Nuk ishte i angazhuar në ekipin tuaj të PR-it? Jo. Edhe e dyta, fotografia që u publikua me atë aktivitetin partijak, me atë aktivitetin parazgjedhor, nuk ka qenë kandidatja e Levicës, edhe asnjëra prej grave atje nuk ka asnjë lidhje politike. Ka qenë thjesht një takim parazgjedhor së bashku me forumin e gruas të AKI-s, që ka qenë me një lagje të Tetovës në një lokal të Tetovës. Domethënë është një gënjeshtër absurde, një gënjeshtër monstruoze që bën propaganda, mashineria propagandistike e partive në pushtet. Zoti Rexhepi, përse zoti Ahmeti vendosi të dilte pas 5 ditësh pas zgjedhjeve të raundit të parë dhe në konferencën për media me nervozizëm u përplas me gazetarët kur u pyet për rezultatin zgjedhor? Nuk jeni të kënaqur me rezultatin, prisnit më shumë? Jo, e para nuk ishte prezent sepse në atë periudhë kishim shumë aktivitete parazgjedhore. Kishte takime intenzive me strukturat partijake, që të bëhet një mobilizim i tillë, edhe vlerësimi i tij ishte se pas disa ditësh do duhet të ketë një dalje publike, nuk ka qenë absolutisht se ka ikur
prej debatit me gazetarët, edhe nuk pash asnjë shenjë nervozizmi në atë, mendoj që nuk është e vërtetë që ka pasur. Çfarë do të thotë për BDI-n si parti nëse pas Qairit humbet dhe Tetovën? Si do ta lexonit këtë mesazh? Nuk besoj se do humbim, ne jemi shumë të sigurt se do fitojmë gjithandej ku jemi në raundin e dytë, por ju nëse flisni për legitimitetin, shihni votën partijake. AKI ka fituar rreth 23.000 vota më shumë se vleni në këto zgjedhje. Kemi rreth 40 këshilltar më shumë në nivel shtetëror, edhe vota popullore është në anën tonë. Legitimitetin për përfaqësimin e shqiptarëve e ka Aleanca Kombëtare për Integrim. Dhe kjo është ajo që ato munduan, domethënë ta nxjerrin si një, ta tregojnë si një fitore e vlenit, që nuk është absolutisht e vërtetë, sepse në nivel qendror, në nivel shtetëror, AKI ka marrë rreth 23.000 vota më shumë se sa vlen. Të flasim edhe pak për politikat lokale. Çfarë do të bëni në 100 ditët e para të mandatit nëse fitoni garën për kryetar? Do zvogëlojmë tatimin e pronës, do zvogëlojmë faturat për mbeturinat, do zvogëlojmë faturat për ujin e pishëm, do i themelojmë ndërmarrjen publike e cila do bëj mirëmbajtjen e rrugëve në Tetovë, sepse kjo do jetë shumë e rëndësishme, kjo ndërmarrje përveç mirëmbajtjes së rrugëve do bëj edhe planifikimin e qytetit tonë, do i mirëmbaj ndryshimin publik, dhe përfundimisht do prishen të gjitha ato marrëveshje të pafavorshme që udhëheqësia në ikje e komunës së Tetovës kanë nënshkruar me kompani të afërta me ta dhe që janë tmerrësisht shumë të dëmshme për qytetarët e Tetovës. Këto do jenë vendimet e 10 ditëve të para, jo të 100 ditëve të para. Brenda 100 ditëve ne do bëjmë edhe shumë punë tjera, po për shkak të kohës ne nuk do mund t'i radhisim sot. I kemi prezantuar në programin tonë zgjedhor, do jetë një rilindje urbane në qytetin e Tetovës dhe përfundimisht Tetova do nisë të frymojë lirshëm. A do të ketë park në Tetovë dhe ku? Këtë ne kemi parapar në ofertën tonë politike. Parku i vetëm i qytetit tonë do ndodhet aty ku është sot kazerma e qytetit, sepse kazerma ka një detyrim që të largohet prej atje. Do jetë një park multifunksional me rreth 150.000 metra katror, do jetë një park ndër më të bukurit në vendin tonë, por nuk do jetë i vetmi. Ne çdo hapësirë publike që aktualisht mund të përdoret për parki kemi definuar të gjitha këto lokacione, do ndërtohen shumë parqe më të vogla në Tetovë, do gjelbrojmë gjithë qytetin tonë me rreth 10.000 fidane të reja që do mbjellim, kështu që Tetova do nisë të gjelbrohet dhe do ndalet betonizimi që ndodh aktualisht në qytetin tonë. Keni ofertë konkrete për mbështetjen e të rinjve, në mënyrë që të mbeten në Tetovë dhe mos të largohen? Sigurisht që po. E kemi thënë shumë herë, edhe në programin tonë zgjedhor, zhvillimi ekonomik do jetë në qendër të ofertës tonë politike. Zhvillimi i Kodrës së Diellit do jetë një shtytës i zhvillimit ekonomik në Tetovë dhe kjo do mundsoj që të krijohen vende të reja pune, që të rriten rrogat, të rritet bruto prodhimi i qytetit tonë dhe kjo do mundsoj që të rinjt të shohin një perspektivë dhe mos ta kenë shpresën vetëm të migrimi dhe të largimi nga vendi. Po nuk do jetë vetëm kjo, ne kemi planifikuar që të subvencionohen shumë startupe të reja, do ketë një qendër rinore, e cila do ju mundsoj që të rinjt me të gjitha idetë e tyre të shpalosin të financohen ato, kështu që në programin tonë zgjedhor do ta shihni se rinia ka një vend jashtëzakonisht të veçantë në të gjitha aspektet. Dhe për problemin e ujit në Tetovë, a ofroni zgjidhje brenda mandatit tuaj që uji i pishëm të i kalohet si problem tash? Sigurisht që po. Tetova në bazë të mesatare së harxhimit për çdo banor i duhen në nivel vjetor rreth 7 milion metër kub ujë në vit. Aktualisht në rezervuarin e Tetovës, në rrjetin e shpërndarjes së ujit të pishëm ka më shumë se 9 milion metra kub ujë në vit. Më thënë, ka më shumë se sa që duhet. Pse ndodh që të ketë restriksione, që mos të ketë ujë në shumë lagje të Tetovës, është për shkak të keq menaxhimit. Më thënë, ka shumë defekte të cilat nuk riparohen dhe ne kemi planifikuar që të vendojmë një sistem monitorimi 24 orësh, një teknologji të avancuar për detektimin e të gjitha problemeve në rrjetin e shpërndarjes së ujit dhe kjo do i eliminojë të gjitha ato defekte që aktualisht krijojnë një kaos edhe krijojnë
restriksione me ujin e pishëm në Tetovë. Por jo vetëm kjo, është shumë e rëndësishme që të ndryshohet edhe metodologjia për shkak se një pjesë e madhe e qytetarëve paguajnë në mënyrë paushale, domethënë pa matje, ne do vendosim ormatës nëpër të gjithë qytetin, që faturimi të bëhet në bazë të harxhimit dhe jo të jetë në mënyrë paushale siç ndodh sot. Domethënë, përfundimisht Tetova do ketë ujë të pishëm 24 orë dhe këtë ua garantojmë qytetarëve të Tetovës. Kam dhe dy pyetje blic. Çfarë do të ndodh nëse Bajram Rexhepi nuk i fiton zgjedhjet? Unë nuk besoj se kjo do të ndodh, por do jetë gjë shumë normale, unë do e pranoj qetësisht këtë, po unë kam besim të plot se kjo nuk do të ndodh. Dhe cili do të jetë fati i koalicionit AKI pas raundit dytë zgjedhor, do të vazhdojë të funksionojë? Patjetër që po, ne kemi një marrëveshje koalicioni afatgjate dhe unë besoj se ky front jo vetëm që do jetë në përmasat aktuale, por edhe do shtohet, do forcohet dhe do jetë përfaqësuesi i vetëm i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Nëse shkohet në zgjedhje të parakohshme, thoni që do të shkojnë në këtë format AKI-ja? Sigurisht që po. Ju faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Shikues të nderuar, ne vazhdojmë me intervistën e radhës.